Paraditën e sotme është mbajtur një punëtorie organizuar nga Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik në bashkëpunim me Dhomën e Tregtisë e Industrisë së Kosovës, ku diskutua për sfidat e bizneseve me burime njerëzore, më konkretisht mungesën e punëtorëve pas liberalizimit të vizave. Drejtori i Zhvillimit Ekonomik Balton Dërguti ka treguar për qëllimin e këtij takimi, teksa thekson se mungesa e punëtorëve ka qenë evidente qysh në vitin e kaluar. Ne po mundohemi që si drejtori t'ju mbajmë në kontakt, por gjithsesi edhe të kemi diskutime edhe nga ana ju, në mënyrë që të përfitojmë edhe ne këshilla se si duhet veprohet në interes të bizneseve. Si që dini ne si drejtori, do thotë vitin e kaluar kina realizu shumë aktivitete edhe në fushën e zhvillimit ekonomik, edhe në fushën e turizmit, prandaj po tentojmë që edhe këtë vetë të mos mungojnë aktivitetet dhe kështu kemi mëndu që t'i bëjmë së bashku me organizatat ekonomike, përfshi edhe organizatat tjera, përpas Dhomës Tregtisë dhe Industrisë, dhe po mendoj që së bashku do t'i arrim qëllimin që t'i jemi sa më afër dhe veprimet tona si institucion të komunës të jenë në koordinim me organizatat ekonomike që t'jenë sa më në favor të vetë bizneseve. Pa dyshim që një nga sfidat e bizneseve në këtë vetë është dhe çështja e mungesës së punëtorëve, të pas parasysh liberalizimin e vizave, ka qenë shqetësim që nga viti i kaluam se si të ndikoj liberalizimi vizave në gjendjen e bizneseve në këtë vetë, edhe është një situatë që ndoshta nuk e kemi të qartë, ose është e paparashikueshme dhe gjithimi duke pritur se si do të cilë situata këtë vetë. Për sfidat e bizneseve e menaxhimin e burimeve njerëzore ka folur profesori Bislim Lekiqe. Për temën për cilën sot më kanë ftuar përfaqësuesit e komunës, sfidat e bizneseve me burime njerëzore pas liberalizimit të vizave është faktikisht një sfidë për të gjithë. Nuk është vetëm e bizneseve, po është e të gjithë neve. Kjo çështje është paralajmëruar qysh më herët se do të jetë një problem me të cilën ne do të ballafaqohemi. Ne nuk kemi nevojë ta hulumtojmë apo ta gjejmë, ta zbulojmë ujin e ngrohtë sepse ato e kanë bërë të tjerë. Për këtë arsye kjo çështje është trajtuar në të gjitha vendet edhe tek ne, por çështja është se sa po e zbatojmë ose sa jemi të gatshëm ta zbatojmë. Bota po ndryshon. Dhe shpesher nuk mund të ndryshojmë botën, por do të ndryshojmë qasjen ndaj botës. Dhe për këtë arsye, deri më tani kemi folë për atë se tregu i punës, varet kryesisht nga fuqia punëtore, në vendet tjera, ma nuk është duke u folë në këtë mënyrë, po flitet për tregun e punëdhënësve, që do të tani ma është çështja se punëtorët mund të zgjedhin punëdhënësin. Gjithmonë, si faktor i organizimit të ofertës dhe kërkesës. Për këtë arsye, tema si e tillë është edhe për mua një sfidë, duke marrë parasysh se edhe pse këtë lëndë ligjëroj më shumë se 13 vjet, do të thotë menaxhimin e burimeve njerëzore, menaxhimin strategjik, sjelljen organizative, gjithmonë në këtë fushë ka ndryshime të cilat patjetër do të ndryshojnë. Në këtë takim morën pjesë disa biznese ferizajase të cilët treguan se si po ja dalin që përkundër liberalizimit e lëvizjes së punëtorëve të menaxhojnë punën e tyre.